Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotëri. Uroj të jeni duke kaluar një gusht të bukur shlodhës e pa probleme. Ky muaj ka sjellë në atë shumë emigrantë, përpos turistëve të huaj që kanë mbushur rrugët e qyteteve tona. Por bashkë me emigrantët kanë ardhur edhe mjaft probleme. Ata janë përballur me situata shpesh jo fort të këndshme. Rasti më i fundit u shënua në portin detar të Durrësit disa ditë më parë, kur pati një përplasje madje përleshje fizike midis personelit të njërit prej tregeteve të linjës Durrës-Bari dhe disa udhëtarve të shqetësuar për mos respektimin e orarit të nisjes së tregetit. Por për të folur mbi emigrantët dhe problemet me të cilët ata ndeshen, un kam sot të ftuar kapitenin e portit detar të Durrësit dhe njëkohësisht anëtar i komitetit të sigurisë në port, zotin Taulan Tallka. Mirëse erdhët. Dhe zonjën Ersida Teliti, drejtore ekzekutive e Qendrës Konsumatorit Shqiptar. Mirëmbrëma, faleminderit. Në fakt, ndoshta disa kanë qenë me pushime dhe nuk e kanë ndjekur këtë situatë. Mund të na e tregoni shkurtimisht? Atëherë, çfarë ndodhi? Ju faleminderit për ftesën, edhe ne si drejtoria përgjithshme detare, edhe si kapitenëria e portit reaguam në njoftim për shtyp në lidhje me ngjarjen. Por ftesa juaj edhe tregimi më real i ngjarjeve në studion tuaj televizion besoj se do të japi edhe pasagjerëve dhe konsumatorëve shqiptar një njoftim më të hollësishëm në lidhje me incidentin. Në fakt ishte një ngjarje pa precedent. Ka vite që nuk ndodhi në raste të tilla në portin e Durrësit, është porti më i madh i vendit. Reagime nga konsumatorët ka, si në çdo fush, edhe në transportin detar, në transportin ajror, në transportin urban. Reagime të dhunshme? Reagime ka, reagimi dhunshëm ishte nga përplasje që patën pasagjerët me personelin e sigurisë, jo personeli i tragedit. Duhet ta saksoj këtë sepse personat të cilët janë nga një safety guard ose butafori, po them në italisht me që kemi pak më të. Pra nuk janë ekuipazhi i tragedit. Janë personel që të cilët ruajnë sigurinë e tragedit. Ka ardhur një reagim si pasojë vonesës së shkaktuar atë ditë, në ditën datë 11 të shtunën e kaluar. Në fakt tragedi që ditën e njëjtë pasoi një defekt në kondicioner, pa cënuar kushtet lundrimore dhe sigurinë e anijes, si pasoje mbi ngarkesës, pasi kishte bë 4 ditë rresh pa ndalim, do të thonë ekspres, vjen në mëngjes, ikën në drek, në darkë vjen tragedi tjetër, shkarkohen, merr të tjerë, do të thonë me 4-5 tragede në ditë, bile ditën e djelë edhe 7 tragede, si që dhe ju e keni pasiruar në rubrika tue. Vënesa 6 orë u shkaktua ditën e njëjtë, pasi me defektin kondicioner, kapiteni i anijes në kontakte me kapitenerin nuk arriti ta riparonte defektin kondicioner dhe iku bosh. Deri 5 orë 6 orë përpoqën ta rregullonin dhe pranoi të ikën bosh. Pra pranoi të ikte me humbje. Pasagjerët në darkë i kompensojnë me biletat në linjat e tjera. Pasagjerët u kompensuan me ushqim, me ujë, me dhoma dhe ata që kanë pas bilet poltrone u morën dhoma. Kush kërkoi ju kompensua dhe bileta. Në bazë të... Nuk duhet ju kundërshtojnë në këtë, por në datën 10 i njëjti traget ka ardhur nga Bari në Durrës dhe ka pasur të njëjtin problem. Pra, ka ardhur pa kondicioner. Dhe kjo ka shkaktuar goxha shqetësim tek udhëtarët. Bëhet fjalë për të njëjtin traget. I njëjti traget, GNV Azura e linjës Grandi Navi Veloci, ka patur defekt vetëm ditën e njëjtë. Ditën e premte është verifikuar me përfaqësi të pasagjerëve që u thoni, përfaqësi e policisë, përfaqësi e kapitenerisë, përfaqësi e tragedisë, kanë shkuar dhomë kanë verifikuar. Dhe u ra dakord në mënyrë që mos të vënoj, sepse tragedia në moment që vjen pastron dhomat, vendosen çarçafë të rinj, kush ka udhëtuar me tragedi di këto. Ran dakord që çarçafët peshqir të merrshin te recepsioni, sepse të gjithë domenin nga që u shkaktuan të gjithë domenin dhomë. Dhe në mënyrë që mos të humbiste kohë, u njoftuan në ator palandet e terminalit të tragedeve që për arsye të vonesës
po operojnë më shpejt dhe do të ofrojnë të gjitha këto kushte, ushqimi, darka, të gjitha këto falas. Pasi në bazë të bazë të konvencës për transportin e pasagjerëve të Athinës, e ratifikuar dhe nga Republika e Shqipërisë me ligj, këto janë të drejtat e pasagjerëve të cilët udhëtojnë linjë detare. Pra u është ofruar ushqimi, dhoma, dhe ata që kanë pas bilet ponte, po themi. Kanë marrë dhomë, kanë marrë ushqimin, kanë marrë ujin, u është rimbursuar bileta kush ka kërkuar që të ikin me traget tjetër. Pra, vonesa ndodhi në gjithë botën dhe avionet po vonohen, sidomos në pikë fluksi. Këto janë, po e përsëris, edhe njëherë ka qenë defekt në sistemin e kondicionimit dhe kapiteni ka pranuar të ikë bosh ditën e njëjtë. Pra, llogaritë çfarë humbi është ka një traget VIP, të ikë bosh, të paguajë biletat e tragetëve të tjerë në mënyrë që pasagjerët të mos ngelni në rrugë. Pra, vonesa gjashtore u kompensua, u transformua, u pasua dhe të premten dhe të shtunën kur arriti kulmin ditën e shtunë, sepse njerëzit u njoftuan me mesazhe, u njoftuan edhe nga qendra, në qendra e fonisë terminalit që do të ketë një vonesë prej 5 deri 6 orë. Ju e keni verifikuar këto njoftime që kemi verifikuar? Kemi verifikuar biletën nga ardhe njoftimi tek emaili kapitenerisë në lidhje me vonesën. Ne nuk kemi asistuar, nuk kemi pranuar që ditën e ende që tragedi të madhe, sepse një tjetër mund mos të bëjë. Pse u irrituan udhëtarët? Po padyshim kushdo që tishtë do irritoj, edhe unëve do irritosh, edhe ju, presër 4-5 orë në diell, në atë vap, me temperaturat të di që arritë në 20 gradë, me fëmi, me kalamaj, kushdo do të irritohet, por jo që të kalon e matë karinë në përplasje fizike. Atë ditën që ndodhi përplasje, ju kërkua kapitenin që stafi të shkarkoj dire, janë që imbarkuar dire nga tragedi, janë shoqëruar për të marrë se morën plakë dhe ata që nga përplasja fizike dhe ata u dëmtuar. Pra ka pasur dhe të lënduar? Po, u shoqëruar në spital, u morën deklarimin pranë policisë kufitare të Durrësit, të nesërmen janë shoqëruar si pasagjerë me po të njëtin traget dhe janë pushuar nga puna. Gjithë, jo vetëm personi që cili u pa në video dhe transmetuar në rrjetet sociale, është në hetim nga policia e qytetit të Durrësit, cila ka hapur një hetim për çështjen. I gjithë stafi i sigurisë së tragjedisë është pushuar nga puna. Kompania reagoi me një te faqja e saj në internet me një kërkesë, u ka kërkuar falje domun për incidentin. Nuk i ka shprehur të gjitha ato keqardhje që ka pas, sepse pasagjerët e irrituar e kanë vazhduar irritimin dhe në traget, kanë shkatruar dhomat, kanë ngrisur çarçafët, kanë thyer, nuk kanë dorëzuar Chelsea kur kanë ikur. Po këto janë detaje të cilat nuk kanë rëndësi për atë, kanë kërkuar dhe falje. Në fakt këto janë detaje që ju i sillni për herë të parë dhe që nuk janë bërë publike. Pra është një incident që ka pasur pasoja dhe në vazhdimësi. Ka pas pasoja të gjitha linjat, pavarësisht se ishte të njërë në kompani, të gjitha kompani ndikon. Ajo nuk diskutohet. Dhe në asnjëna pasagjer nuk e di se kush është njëra kompani, kush është tjetër, njëra është greke, njëra është italiane, njëra është nga Kipro. Pasagjerët dhe kur shkuan tek tragedi tjetër, të cilët i rëmbursu bileta, i kërkonin llogarisë, sikur ishte ai që jo kishte faj. Ai tjetër që i mori për të rëmbursu biletën. Ndoshta edhe temperaturat e larta agravojnë disi situatën dhe ndikojnë në... Po patjetër e përgjithshme të patjetër unë dje erdha nga Malezi dhe ishte rradha 6 km deri në hyrje të Shkodrës nga Hani Hoti deri në Shkodër. Por me që u bë aq shumë publike në media sociale dhe në faqet e pa numër të atë në internet duhet të themin, edhe kapitenëria e portit reagoi, komiteti i sigurisë së portit u mbloi direkt ditën e hënë për të analizuar situatën. Mendoj nga... Do kthehemi pak më pas, pse nuk u ndërhyen më njëherë nga forcat e sigurisë portuale dhe policia kufitare. Por ndërkohë do doja të kaloja tek ju Ersida. Si e keni përcjell këtë incident dhe a mendoni se të drejtat e udhëtarëve janë realisht të mbrojtura? Ashtu sikur se dhe parafolsi e tha, kemi kudo të drejta, si në transportin publik, në transportin urban, në transportin aeror, apo në transportin detar. Por në fakt, nëse problematikat e transportit urban
publik, që ne edhe bashkë kemi diskutuar herë të tjera, apo dhe në rast në transportit aeror, gjithmonë janë bërë shumë publike, janë diskutuar, kanë qënë pjesë emisioneve apo kronikave të ndryshme, në transportin detar kjo nuk është ndjerë shumë, dhe pse gjithmonë ka pasur vonesa, si kurse përmëndët dhe ju, edhe pse gjithmonë ka pasur shqecimet të tila. E parë në këtë këndë vështrim, nga pikpami ankesave të konsumatorve, ndoshta nuk ishte mënyra më mirë ose i është bërë një publicitet shumë negativ në këtë sens, por në perceptimin tim dhe perceptimin e konsumatorit është një gjë shumë e mirë që është bërë kaq shumë publike. Sepse për herë të parë kemi një reagim qytetar, kemi ngritjen e zërit të disa konsumatorëve pasagjer, të cilët kërkojnë të drejtat e tyre. Ne kemi një sër aktesh ligjore që ju i përmendët, edhe akte të tjera ligjore, akte të brendshme, përveç akteve ndërkombëtare që janë të ratifikuara nga shteti shqiptar, cilat parashikojnë të drejtat e konsumatorëve në rolin e tyre si pasagjer. Dhe nëse do të bëjmë një analogji me transportin ajror, gjithmonë aty është ngritur zëri dhe gjithmonë pasagjerët kanë përfituar ushqim, kanë përfituar rimbursim bilete, fjetje dhe hotele ose edhe gjërat tjera shtesë. Ndërsa në rastin e transportit etar, ky është i pari, besoj dhe nga historia juaj në lajme ose si gazetar nuk besoj se keni pasur një rast të tillë ku dikush ngrit zëri. Ka pasur ankesa për kushtet e shërbimit në tregete, për cilësinë e shërbimit, por nuk ka pasur një përplasje fizike mes palëve. Kjo, sepse kjo përplasje fizike është pasojë drejt për drejt e vonesës prej 6 orës. Në fakt, teksa po ndiqja me shumë vëmendje kapitenin, është shumë e çuditshme se si nga dita e enjtet bësh një kronologji të ngjarjes, vonesa të vjen pikërisht ditën e shtunë me një vonesë prej 6 orësh. Dhe në fakt konsumatorët, të gjithë pasagjerëve është dashur që të bëhet një sqarim më i detajuar. Në fakt, është më mirë që njerëzit të informojnë që paraprakisht, por më tepër që ka qenë një vonesë që pritej. Dhe fakti, ajo që mua më bën shumë përshtypje është se si linjat e tjera në fakt kanë arritur që të sistemojnë të gjithë pasagjerë me dhoma, por kjo është, besoj se kjo hap një çështje tjetër debati, shpesh edhe për biletat dhe çmimet e larta, që sjell një konkurrencë pandershme dhe dëmtojnë konsumatorin. Kështu që i bie që të ketë pasur një mbingarkesë në linjat e tjera dhe... Nuk ka pas mbingarkesë në linjat e tjera, sepse në momentin që ka ndodhur incidenti, fluksi ka qenë në ardhje. Pra iket ka qenë me 400-500 veta në ditë. Nuk ka pasur fluks në ikje, do të thënë tragedia ka ikë me çerekun e kapacitetit. Dhe duhet të sqaroj edhe zonjën, në momentin që ndodh vonesa 6 orë, nuk ke ku ta rikuperosh, sepse tragedi shkon dhe niset ekspres, pra nuk pret, shkon në mëngjes dhe niset në darkë, që ti ta rikuperosh, ke kohë të pastë. Pra niset, shkarkon brenda një ore. Po ka edhe një element, dhe vonesa transmetohet. Ditën e hënë, e cila deri të mërkurën, tragedia vjen në mëngjes dhe ikën darkë, pra mund ta rikuperosh vonesë. Por në qofë se ti, si kur dhe një orë të vonohesht e njëte, një orë të premte, një orë të shtunë, të djelen të bëhen 3 orë. Sepse rruga agjë është 120 mil, në shkuturës bari, po shkate gjusë orë të torë dhe bëshë. Nga pikpamja e sigurisë konsumatorit, sepse ku do duhet kemi, do më thënë ka një loj kontrate, ka një loj marveshje dhe duhet në afrojë dhe siguria e mjetëve. A është në vojshme kjo koha ka që shkurëtër për të kontroluar cilësin e mjetët me cilin po ustojmë? Rasti është sepse është bërë shumë... Gjëndjen teknike të mjetët, sepse më duket koha shumë e shkurëtër. Tragedet cilat operojnë... Kjo ka qenë një problem vazhdimisht në portin e Durrësit. Tragedet cilat operojnë në linjën ndërkombëtare me Shqipërinë, Shqipëri-Itali dhe Shqipëri-Greqi kemi për momentit, janë të licensuar nga Ministria e Transportit. Pra me anë të një VKM-et, ka një inspektorat i kontrolit shtetëror portual, i cili inspekton këto tragedet para se të licensuar. Pra bëhet një inspektimi, plotësojnë kushtet, kriteret në lidhje me konventat të cilat i vendyni ka ratifikuar me ligj, në përputhje me kërkesa ndërkombëtare. Respektimet, sepse ratifikimin... Ti jeni të bindur që... Ti jeni të bindur dhe ju siguroj me... edhe nga eksperienca, edhe nga ato që kemi parë tragedet që janë për momentje në linjën Shqipëri-Itali, po flasë Durrës Bari, Durrës Ancona, Durrës Trieste, janë të cilësisë më të mirë, janë cilësisë ndërkombëtare. Linjët që cilë punojnë në Shqipëri, punon Grandi Navi Veloce punon edhe me linjët brëndshme nga Italia, në Francë, në Spanjë, në Marok, dhe më thënë, ka bi 16 linjët cilë funksionoj. Venturis Ferjes e cila punon edhe ka linjë edhe në Suedi, e cila operon me 5 tragete. Për momentin operon edhe nga Bari, në Ikumenis, në Greqi, në Paksos, Antipaksos dhe këthime, 2 tragete tjerë. Pra, tragetet janë në standarte të kërkuara nga ligji. Pra ju hidhni poshtë dilemat që ekzistojnë gjithmonë që në Shqipëri vinë tragetet, nuk është vetëm për tragetet, është edhe për aeroplanët, edhe për autobuzët që janë
të cilësisë jo të mirë, sepse në këtë lloj linje duke qenë se janë në parë të bërës. Ju vetë thatë që hera parë që ka pasur një incident në portin e Durrësit në lidhje me hera parë, në lidhje që është bërë publike, po me avionët në linjat e avionëve ka pasur për pothuajse çdo linjë, edhe nga linjat që janë më ndërkombëtare, që janë linjat më të mira që kanë shumë vjeçare, kanë pasur probleme, që nga grevat nga pilotët e që nga vonesat nëpër tragjedi, koha e keqe, domethënë vonesat në portin e Durrësit kanë ardhur vetëm si pasojë kohës keqe ose në periudhën e fluksit. Dhe ju siguroj që një incident nuk mund ta hudhë poshtë gjithë atë punë të shkëlqyer, të gjitha kanë bërë gjithë autoritetet. Është një incident i izoluar për mua që ju dha interes, ju bë zhurmë nga rrjetet sociale, sepse unë për vetë edhe si pasagjer, edhe si konsumator, edhe si kapiteni i portit, mendova se kaloi më atë ditë ai incident, edhe përderisa kompania i kërkoi falje, i rimbursoi, edhe mendova se mos kishte dalë në rrjetet sociale nuk do të ishte bërë publike, pasi autoritetet shqiptare heshtën në mënyrë të plotë, ndoshta sepse nuk e mirë menaxhuan këtë rast. Ti jam të bindur që u mirë menaxhuan, por pozicioni ku ndodhi incidenti ishte në zonën e gjerbër, domethënë pasi gjithë pasagerët kishin kaluar kontrollin kufitar. Pra, policia kufitare kishte bërë kontrollin pasagerëve dhe ata prisin vetëm të imbarkoheshin. Në atë zonë operon vetëm forca e sigurisë portit. Pra, policia kufitare deri aty kanë kaluar kufin. Kanë ndryrë në momentin e durrës, sa e kanë parë, kanë qenë për 2 minuta kanë reaguar. Forca e sigurisë portuale bashkë me policinë e rendit kanë reaguar e kanë izoluar si rast pasagerët të cilët udhëtuan me tragedi. Pra, nuk është se njëri tjetër zbriti, përveç se punojësve të sigurisë të cilët e përsëris u shkarkuan në mënyrë të menjëhershme nga kompania. Kjo ndoshta u bë edhe për të qetësuar paksa ujërat, por në portin e Durrësit ka pasur probleme politika dhe me një traget tjetër. Ju prej kohësh jeni në detyrë dhe e dini rastin e tragetit Bridge dhe problematikës që ai ka pasur disa herë dhe që ka qenë dhe nën hetim. Apo jo? Po patjetër, edhe rasti i tragedisë Bridge dhe përpëson një defekt të cilin kompania mendoi tani para ndeshjeve dhe për këtë arsye u kthye në portin e Durrësit. Pra, bëri një udhëtim rreth 24 orë deri afër brigjet Kroacisë dhe u kthy prapë në portin e Durrësit, duke i rimbursuar biletën, duke i paguar ditën e punës, dhe ditën e punës u është paguar, edhe ushqimi, edhe fjetja deri tek orientir. Po flasim për mjetet të cilat ndodhin defekt. Ne jemi në shtëpi, në këtë temperaturë kaq më të prishë kondicionerin në shtëpi. Qose ti nuk do ta fikësh shumë. Po flasim për diçka më madhore, le të themi, për sigurinë e pasagerëve. Dhe kur flasim për të, në rastin e Bridge-it është diskutuar edhe për afera korruptive në dhënien e lejes licencimit të këtij tragjedi për të lëvizur mes dy porteve. Ajo që tha Ersida që kushtet teknike të mjeteve që lundrojnë në këto linja nuk janë gjithmonë ato të duhura dhe shpesh mbyllet njëri sy, gjë që nuk është e pasekon në Shqipëri. Unë juftoj të udhëtoni në linjën Durrës-Bari, Durrës-Ancona, Durrës-Trieste, të cilat prekin, domethënë nga cilat kanë nisje porti i Durrësit, edhe do ta shikoni ndryshimin. Në fakt unë sot kisha ftuar edhe një pasagjere të ditës së shtunë, pra të ditës së premte, ju kërkoj ndjes, një ditë para incidentit të 11 gushtit, e cila ka udhëtuar me të njëjtin traget dhe është ankuar për mungesën e ajrit të kondicionuar në të gjithë ambientet e tragjedit, ku ka pasur dhe të smur, familjar pa diskutim, dhe kushtet kanë qenë një gjendje katastrofike, ndërsa reagimi i personelit ka qenë thuajse i papërfillshëm. Kush mbron këto konsumatorë? Ku duhet të drejtohen? Nuk duat ju kundërshtoj, por janë pasagerët dhe ju si autoritet. Po flasim për një mbingarkesë, po flasim për periudhë fluksi. Është e njëjta gjë sot, nëse do ikim të hipim të autobusi që është nga Durrësi për në Pleva dhe është në orarin e pikut, orën 10 para ditës po flasim. Pavarësisht se kondicioneri i autobusit punon vetëm nga fryma e njerëzve me mbushur maksimumin e kapacitetit, nuk ndihet puna e kondicionerit. Po përpiqeni të justifikoni. Nuk përpiqen të justifikoj, më vjen shumë keq. Pavarësisht sasisë kapacitetit të pasagerëve, mbi ngarkesës
tej asaj që është e rregulluar gjithmonë ka një kontratë ndërmjet autoriteteve dhe ju e thatë dhe vetë momentin që është licencuar nga Ministria e Transportit e ka marrë pikërisht kontroll në momentin e licencimit. Problemi është te kontrollet që vijnë në vijim, sepse të njëjtën problematik kemi hasur kënd transporti urban. Pra, këta lloj mjetesh që mundsojnë këtë lloj transportesh pavarësisht detar ajror, po e te kaloj pak vali për të drejtuar më shumë gjithë publikut. Për te kontrollet fillestar duhet bëjnë një, domethënë autoritetet përkatëse duhet bëjnë në vazhdimsi kontrolla, sepse ka rezultuar që nga një marrëdhënie e caktuar, për shembull, disa mjete transporti nuk duhet lejoheshin që të ishin më shumë se sa 20 vjet dhe në Durrës vazhdojnë ende të përdoren, nuk po e specifikojnë për mos bërë një reklam negative. E njëjta situatë besoj është edhe me tragetet, ë? Pra ju diskutuat për kontrollin teknik pikërisht në momentin e licencimit, ndërkohë që ai mund të jetë në kufit maksimal të përdorimit në kuadër të BE-s. Sepse jam mëse e sigurt dhe edhe ju brenda vetes e pranoni që këta mjete e transportit që do t'u thënë brenda udhëtimit brenda Bashkimit Evropian që e përmendët janë detyruar që të respektojnë të gjitha rregullore, direktivat apo konventat ndërkombëtare. Në Shqipëri ne jemi disi më të stepur. Çështja tjetër është në lidhje me ankesat për të drejtuar për të rikthyer pyetjes së valit, është që në lidhje me transportin detar, ndoshta kjo do të jetë hera e parë që më në fund të gjithë njerëzit si pasojë duke bërë një analogji me transportin ajror kanë mundur të ngrihen sërë. Sepse prej vitesh e dim që në qytetin e Durrësit vonesat janë nga më të shumtë, aty unë kam shtëpinë tek Volga dhe dëgjoj tragjete që janë nisur në orën 3 të natës dhe pasagerët kanë pritur. Dhe nuk është e vërtetë që askush nuk është shankuar, askujt nuk është dëgjuar zëri dhe kam shumë të sigurt që askush nuk është rimbursuar apo ka marrë ushim falas apo gabina falas. Duhet të rimbursohen faktikisht dhe sa është kufiri i vonesës, pas së cilit ti si udhëtar duhet të rimbursohesh për dëmin që të shkaktohet, sepse mund të humbasësh ditën e punës, mund të humbasësh një takim shumë të rëndësishëm. Për këtu duhet të përsëris, megjithëse zonja është përfaqësuese e shoqatave të konsumatorëve, ka një rezolutë të Bashkimit Evropian 1117 e vitit 2010, e cila ka të përcaktuara qartë të drejtat e udhëtarëve në transportin detar. Në moment kur fillon të drejtat e tua të ankimit, kur rimbursohet, çfarë ke të drejtë të rimbursohesh, sa orë mbrapa fillojnë të drejtat e tua, sa orë ka të drejtë kompania të rimbursojë, janë të gjitha të rregulluara. Dhe të gjitha këto janë të shënuara mbrapa biletës. Pra, në moment që ti ke një linjë që prek një port të Bashkimit Evropian, rezoluta 1117 është e informuar janë udhëtarët, kapiten, për këto të drejta, apo është përgjegjësi e tyre dhe tek secila bilet ke mbas biletës? Cilën, sepse bileta lidh kontratën, midis ajo është kontrata jote me atë më shkronjat e imta që ne si lexojmë asnjëherë. Po, që duhet marrësh dy lbika për shtypjen. Po, ka edhe numrin e custom care, e cili është numri i jeshili, i cili është falas dhe ti mund të përshpresh ankesën tënde dhe ti jeni të bindur të gjithë kanë funksionuar, të gjithë. Po flasim sepse shumica e pasagjerëve kanë prerë biletën në një shtet bashkimor evropian, pra në një agjenci në Itali, në një agjenci në Zvicër, në Gjermani, nuk e kanë prerë biletën në Shqipëri. Pra, të gjithë ata që kanë prerë biletë, të jeni të sigurt që kanë bërë ankesë, se deri në 30 ditë mbas përfundimit të tiket të drejta ankohesh. E kam edhe rezolutën këtu edhe të gjithë dhënat se si një pasagjer, domethënë. E ftoj edhe shoqatën e konsumatorëve e cila mund të vijë te terminali dhe të bëjë edhe promovim, njoftim, çfarë do lloj promocioni në lidhje me mbrojtjen e të drejtave të konsumatorëve, është e drejta e tyre, e drejta e informimit që ne kemi për veten tonë. Jo, këtë mund ta bëjmë bashkë me autoritetin portuaj, sepse do të jetë një bashkëpunim shumë i mirë ndërmjet të dyja palëve, sepse organizatat e fitimprurës, se themi të drejtën, shikojnë gjithmonë shumë skeptike, ndërsa në momentin që kemi një bashkëpunojmë ose kemi mbrapa një institucion shtetëror, kuptohet që dhe ky institucion merr një vlerë më të madhe. Në lidhje me më seriozisht nga ana e pasagjerëve, nga ana e konsumatorëve. Problemi është që kemi parasysh një çik raportin e akteve, pra aq kosa nuk kemi pjesë e Bashkimit Evropian, nuk mund t'i kërkojmë të drejtat njësoj si një shtet as i Bashkimit Evropian. Nuk ka, por, nuk ka rëndësi, rëndësi ka që boll të prekë njërin port të jetë i Bashkimit Evropian. Nuk ka rëndësi, jemi apo si boll linja të jetë Durrës Bari, Bari është porti i Bashkimit Evropian, ku kontrata funksionon. Këta persona që u lënduan në incidentin e fundit, si do të dëmshpërblehen? A janë dëmshpërblehen? Se besoj po. Personat të cilët kanë udhëtuar ditën e shtunë, datë 11, kanë marrë që të gjithë dhomë dhe njërë, ushqimin falas, është rimbursuar dhe bileta në masën, sepse ka përcaktuar deri në moment që ti vonohesh 2 orë, bileta të vonohet 25%, në moment që vonohesh 4 orë 50%, pra ka kushte rezoluta të cilën përmenda, i ka të gjitha përfshira.
kur ti ke të drejta ankohe, çfarë përfiton ankesat e tua, sa kohë mbrapa marrimi i udhëtimit. Është zbatuar në këtë rast? Të gjitha janë zbatuar, po edhe një herë linjat janë linja të Bashkimit Evropian, ani është me flamur italian. Linja tjetër Venturis Fiers janë me flamur të Bashkimit Evropian, me flamur Kipr. Pra të jeni të sigurt që të gjitha këto zbatojnë në rigoroze. Jo se duam vetëm ne, po më kujtoni se në bari nuk bëhet kontroll, në Ancona nuk bëhet kontroll. Nuk si, ka kapitenerin si bari në Ancona në Trieste. Ata çfarë kontrollojnë? Të jeni shumë të bindur që kontrollojnë në mënyrë rigoroze. Pavarësisht se këtu te ne nuk besohet tek autoritetet shqiptare, ekziston gjithmonë kjo që ka marrë lishën te ministria, afera korruptive që përmendet ti. Të jeni të bindur po në Itali, po në Greqi, po në Francë. Tragedia erdhi nga Franca, punonte sete nga sete në Napoli. Si funksionoi gjithë kjo? Francë, Itali. Kulmi, piku i sezonit në qershor erdhi Grandi Navi Veloci këtu. Kënë vazhura. Pra, tjeni të bindur që kushtet janë kushtet të një vendi të Bashkimit Evropian. Pavarësisht se prek Shqipërinë, por është nisur nga një port i Bashkimit Evropian dhe konventa ka të përcaktuar më qartë. Në njërin port mbritje ose nisje i Bashkimit Evropian, konventa rezoluta është e vlefshme. E kam këtu të jap dhe zonjës si ta shohë të gjitha të drejta dhe detyrimet e pasagjerit. E thot qartë, lexoni i nderuar pasagjer, lexoni qartë detyrimet dhe të drejtat cilat keni kur keni ndërmarrë këtë udhëtim. Ju vetëm jeni hasur ndonjëherë me vonesa dhe keni kërkuar rimbursim tashmë si udhëtar, jo si kapitan. Vonesat i kam hasur me linja ajrore. Mm-hmm. Kam pritur edhe 6 orë, siç tha zonja, kam ndetur edhe në hotel sepse ishte koha e keqe, ishte koha e keqe, po do të prano ose do ikje me një linjë nga e kishin parashikuar ata ose do të flie në hotel do prisa ditën e nesërme. U dha ushqimi. Po, janë të gjitha. Janë të gjitha të parashikuara. Nëse je në Bashkimin Evropian. Jo, po flasim në vendin ton. Në vendin ton, në Durrës? Po, në Durrës, në Rinas. Nuk më ka rastis nga Rinas, si më ka rastis thashë një nga Milano për në. Më ka rastisur mua vali nga Rinas, si ishim me një avion. Dhe kisha edhe një bebe në vogël me vete, rreth 3 muaj, që unë nis një linjë ajrore, nuk duat për mëndemër, dhe ne pas 15 minutash, 20 minutash, u rikthyem njëherë në Rina sërish. Nuk u njoftuam fare se çfarë problemi kishte. Dhe u vënuam, duhet niseshim në ora 7 të mëngjesit, dhe deri në ora 1 të mëngjesit u nisha ende në aeroport. Falëngritjes së zërit të disa njerëzve që gjithmonë ankohen, dhe unë isha një nga këta që ankohesha, sepse pjesa më e madhe ishin konsumatorë të mesëm ose edhe të moshuar, të cilët nuk ankohen thjesht. Nuk kanë informacion për të drejtën e tyre. Nuk kanë informacion, dhe ndërkohë vëria dhe autoritetin civil shqiptar, i cili thjesht regjistronte ankesat dhe thoshte ne nuk kemi kompetenca mbi këtë linjë ajrore. Në fakt kjo është shumë problematike. Fal këtyre zhurmave që bën disa nga ne, u mund që të jipe një vakt. Sepse nëse kalon 3 orë do t'jepet një vakt, nëse kalon 6 orë do t'jepet 2 vakte. Në ndërkohë, po sipas akteve të Bashkimit Evropian dhe një sër konventash që ka ratifikuar Shqipëria, në rastin kur je i moshuar, kur je i smur ose kur je me të mitur 91 vjeç, sigurisht që duhet të mundsohet dhe qëndrime në hotel. Kjo gjë nuk u mundsua për askënd dhe në fund fare shkoj madje kam pritur deri në orën 2:30-3 nëse nuk gabohem dhe vinin dhe bënin llafe dhe kam kërkuar kompensim. Kam qenë pasagjeri vetëm që jam rikthyer mbrapsht në U kompensuat për atë rast? Me shumë vështirësi, po sepse për shkak sepse isha e vetme, a kam përshtypjen dhe për shkak sepse bëra zhurmë dhe kuptohet që këto ndikojnë në këtë duke një orë negativ. E duke një orë të drejtat, edhe ndërkohë që të tjerët janë nisur pas orës 5 të pasdites, nga ora 7 e mëngjesit që duhet nisej avioni, duke llogaritur dhe kohën që ketë udhëtuar etj. Dhe kam qenë e vetmja. Dhe personave thjesht ju është dhënë nga një vak, nga një sanduiç të themi të drejtën, në ambientet e aeroportit dhe një shishe ujë kaq mundsohet. Ndërkohë që një gjë e tillë nuk është besoj se nëse do bëjmë analogji nuk e kemi në transportin detar. Ajo që do doja unë në fakt për te duke respektuar gjithë ato që tha kapiteni, është që në frymën time si konsumator do të rekomandoja gjithë konsumatorët që të ngritin zërin e tyre. Pra të gjithë pasagjerët, në çfarëdo lloj transporti të jenë, kanë të drejta. Ato kanë një marrëdhënie kontraktore me subjektin që i ofron transportin, që do të thotë ka një lloj raporti dhe një lloj marrëdhënie ndërmjet pagimit të çmimit dhe shërbimit që ofrohet.
dhe shërbimi duhet të jetë në përputhje me standardet për katë, se ato pjesën teknike unë nuk marrë për sipër. Por kontrata është ajo që ju tha, të gjitha drejtat e detyrimit gjenden në pjesën e pasme të biletës. Të shkruatura në një shkrim aq të vogël, kjo tregon që tu jemi në përpara atyre që mund të konsiderohen si praktikat pa drejta tregtare, sipas ligjit për mbrojtjen e konsumatorit, sepse është e pamundur. Për pos mungesës e informacionit, neglizhencës shpesh herë tonës, sepse ne shkojmë dhe në përbanka kemi një sër detyrime, asnjë nuk e lexon kontratën, themi të drejtën. Ato klauzolat me shkrimin tim taj që gjithmonë mbartin informacionin më të rëndësishëm që na rëndon. Dhe ne nuk e lexojmë asnjëherë dhe në këtë rast ju rekomandoj të gjithëve që ti lexonin, sepse duke qenë që pas ka një sistem ankese, që është kjo zyra ankesave të klientit, konsumatorit, atëherë mund të ankohemi aty. Nuk e di se sa funksionon, sepse unë për të drejtën jam nga Durrësi, por nuk kam udhëtuar asnjëherë me traget. Kapitan, ku mund të ankohemi? Jo, ku e ke këtë? Jo, ne ligjet në vend aty kemi ratifikuar, problemi është zbatimi, kapitan. Të gjitha nuk e vëmë në dyshim. Të gjitha shoqatat e konsumatorëve në Bashkinë Evropian ofrojnë gjunë tyre të gjithë të drejtë. Mendoj se edhe në Shqip duhet të ofrojnë të din. Për këtë i sugjeroj zonjës me që dhe ta përfaqësoj. Që dhe ta përfaqësoj shumë kollaj. Edhe ti e shpërndaj konsumatorët. Edhe rezervat e kushtimit në 17. Shtetë jo ka punë për një organizatë. Okej, do bëjmë një bashkëpunim atëherë. Jo, unë nuk them, ju rekomandoj, po themi të bashkëpunojmë pozitivisht. Patjetër, patjetër. Ne nga u japim. Kam me institucionin për katës. Në fakt e kam edhe në marrëdhënien që krijohet me tragedinë. Sepse i bie po këto udhëtarë tani që nuk bien gjuhë huaj. Juve keni kapur atë rastin e keni kapur rastin në cili ishte ankesa dhe normalisht thot një fjallë orë, gjua shkon ku dhëmë dhëmi, por një rast flagrant. Ka me mira raste ku njerëzit na falenderojnë. Është një pun në qovë se në bari punohet me dy sportele, po ju them, me dy sportele në bari, presin në 4 orë, 5 orë, 6 orë, që fillon imbarkimi edhe njëse në orë një, fillon që në orë një 6 mazdit dhe njëse në 12 një. Në Durrës, ata persona që pata dit, 11.000 që cilët ti vali raportove, 5 tragete të akostuara që nuk ka ndodhur kur në portin e Durrësit, 5 tragete një kosisht, kanë mbaruar për 2 orë, 11.000 veta për 2 orë me 40 sportele. Nuk ka port në Bashkimin Evropian, u asiguroj. Kam u thonë 90% të porte. Nuk ka port në Bashkimin Evropian të funksionojë me 40 sportele, 32 për makinat dhe 8 për pasagjerët. Të mbaron 11.000 veta për 2 orë është shifër stratosferike, është rekord. Kapiten, pa diskutim dhe prandaj që në një rast të nuk mund ta vëdi poshtë gjithë punën. Jam falendërues gjithë sa zbresi në Durrës, habiten si ka mundësi marrin punën aq shpejt. Ju jeni këtu si përfaqësues e komitetit të sigurisë në Jo, jo, nuk si kam fare po ta këtij komiteti. Jeni të bindur që problematika nuk është në përpunim, në shpejtësinë e përpunimit që ka ndryshuar katërcipërisht me disa vite më përpara kur ishte. Po është një terminal që nuk e gjen. Në Bari është nata me ditën me dus. Në Ankon është nata me ditën, terminali dus nata me ditën. Ne po flasim për kushtet e udhëtimit, mënyrën se si trajtohen në tragete pasagjerët. Të jeni të bindur trageti i cili ishte deri në muajin prill, Rigel 1, tash po punon Bari, Igumenic, Paksos, Antipaksos, Qefalloni. Domethënë, ku shkojnë zona elitare, ka vetëm turistë anglez, francez, të cilët shkojnë në ato ishuj. Nuk po flasim thjesht për kushtet teknike. Është një ditë tragedi, por edhe për mënyrën e trajtimit të udhëtarëve në këto tragete. Marrim dhe rastin tjetër të njërit prej udhëtarëve që po këtë muaj humbi jetën në traget pa ju dhënë ndihmë mjekësore. Apo jo? Edhe ky është një rast i rëndë. Dhe rasti në fjalë është hetuar nga policia e qytetit Durrës në lidhje me last. Me sa dieni kam unë, nuk jam futur në hollësi të hetimit sepse hetimin e ka forca policisë. Personi ka pasur një atak kardiak. Nuk ka vojtur, me sa mora veshat të ditë nga të afërmit të cilët erdhën në ku interesun për anënjës, nuk ishte vojtur kur për para, apo nuk ishte pas dje një që të lejmëronte, sepse nuk ishte lejmëru as të recepcioni, as ata të cilët u thonin, në gjithur me të ishte vetëm, nuk ishte shëgjurus të tjerë, fati keqë ju duhet të gjithë rasin të cilët i shprengu shëllimit familjes. Udhëtarë të tjerë raportuan se ai kishte kërkuar ndihmë, por ndoshta edhe ora e vonë e natës, rreth orës 3 të mëngjesit. Sepse ka një personel. Ka një personel edhe ka një personel, personi i cili u verifikua edhe nga kontrolli shtetëror raportuar në lidhje me atë biletën e cilën ka pasur
do më thënë, në karrike, në poltronë, nuk ka qenë në dhomë, ka qenë, i vendosë njërë nga karrike të tragedit, dhe është menduar se po flenë gjumë. Në momentin, pra, ka kalu gati një orë, deri sa personet e tjerë e kanë pari, cilë që personi po... Dhe në moment që ka shku, e kujpashi tragedit, personi kështë mbaruar, fatë kejësisht, kështë ndruar jetë. Në fakt edhe në urgjensë po të shkosh në të orë, i gjenë gjumë ata punojësit e shërbimit, kështu që është pak situatë problematike, le të themi, që shpesh nuk merë përgjigja, sepse autoritetet flasin në emër të të drejtave, të konventave, mbi bazën e të cilave funksionojnë, pasagjerët flasin mbi bazën e përvojave personale, të cilat i kalojnë në kurriz dhe shpesh herë ndjen të pafuqishëm për të vënë në vend një të drejtë të tyre, shpesh nuk e njohin fare këtë të drejtë. Kjo është situata është përmirësuar pa diskutim, por problemet ekzistojnë dhe në kohë fluksi edhe cilësia e shërbimit bie. Por çfarë duhet bëjmë për ta përmirësuar këtë dhe ku mund të drejtohen? Sepse kryetari i Komitetit Sigurisë ditën e hënë kur edhe u bë mbledhja u shpreh se çdo udhëtar që has në një problem të caktuar me cilin do autoritet apo operator në portin detar të Durrësit duhet të ankohet. Po ku? Sepse askush nuk e ka, le të themi, numrin e kontaktit të kapitenit të portit, drejtorit ekzekutiv të autoritetit portual apo drejtoreshës kufirit. Ka një kuti ankesash, ka një telefon 24 orësh për ankesat, ku mund të drejtohet? Në terminalin e pasagjerëve janë të afishuar numrat ku ju mund të ankoheni për gjitha rastet, për rastet e korrupsionit, për rastet e vonesave, për rastet kur kërkon ndihmën e shpejt. Të gjitha numrat janë të afishuar në terminal. Kështu që kushdo, janë numra pa pagesë. Kushdo nga pasagjerët mund të ankohet në lidhje me shqetësimin që ka. Faqet edhe portalet në cilën qeveria e bën thirrje gjithë për të ankohen janë të pafund. Pse nuk ka besim të këto numret? A ti dohet të ndërfjerë, në fakt, po përpërsi janë bërën të edhe unë nuk... Numret i shilë kam funksionuar gjithmonë, në fakt, në gjithë institucionet, për në momentin që nuk duhet ndaloj vetëm të porti, nuk është drejt për drejt, në përgjësi, në fakt. Nuk kemi besim, nisëm edhe si konsumator, po, se cilin nga është vërtet, konsumator. Sepse ti mund të aprovosh dhe nuk merë asë një loj përgjigje, se duke qënë që këto janë numra emergjense, numra jeshili, janë falas, duhet jenë aktiv gjithkon dhe ti pre... Mendon, nëse dëshiron që të rrisësh besimin, nëse dëshiron që gjithë këto fjalë që ne thamë, që në fakt ishin shumë të bukura, shpresoj që të jenë të vërteta dhe reale, në fakt nëse unë telefonoj, atëherë duhet më dalë që dikush të më kthejë përgjigje dhe të më zgjidhë problemin. Këtu konsumatori, unë vet apo dhe ju, në rast se ndodh një gjë e tillë, atëherë ne marrim besim dhe kemi akoma e marrim me optimizëm. Por ndodh gjithmonë që në këto numra jeshil askush nuk përgjigjet ose ne nuk marrim asnjëherë përgjigje. Ose dalin sekretari telefonike që pret ankesën tuaj, po nuk merr. Por nuk merr asnjëherë ti nuk merr asnjëherë përgjigje për çështjen, ose qoftë në mënyrë individuale, qoftë dhe publikisht, sepse rasti që po diskutojmë në fakt edhe pse duket si i veçuar, na prek të gjithëve si konsumatorë në interes publik, edhe pse u bë një rast për katës. Megjithatë, unë me frymën time dhe zërin e qendrës që përfaqësoj do të këshilloj të gjithë konsumatorët, të gjithë pasagjerët që të ankohen. Duke shfrytzuar këto numrat jeshil, duke shfrytzuar një kuti ankesash që në rast se nuk ekziston do t'ja këshilloja që ju ta vendosni dhe përpos këtyre konsumatorët të ankohen edhe për gjëra të tjera, jo vetëm për këto që ju përmendët. Në fakt, sepse sikurse tha Vali edhe sjellja, shërbimi që ofrohet në fakt është marrëdhënie dhe ajo në fakt kërkon një sjellje, një shërbim të kulturuar dhe ajo të imponon. Është njësoj si me policinë, e kemi hasur, është rritur cilësia se si njerëzit komunikojnë, është rritur nga ana tjetër edhe komunikimi i policisë shtetit, kështu që në të njëjtën format është dhe kjo gjë. Por do doja që ta ngrenë zërin. Por pos këtyre në fakt ankesat mund t'i dërgojmë dhe më lart, edhe nëpër ministri, sepse portalet jo gjithmonë janë të besueshme. Në fakt konsumatorët ankohen, por ankohen në këto portale që në mendimin tim nuk janë portale profesionale dhe ankesa thjesht bëhet publike. Më shumë besojnë te jeta hoqëf sesa tek faqe zyrtare realisht. Sepse ne nuk marrim për kjo është çështja, nuk merr asnjëherë përgjigje, nuk dilet me një deklaratë për shtyp. Shumë gjëra që ne diskutojmë sot, nuk dua ta brek, në fakt sigurinë ushqimore, por në debatet që ne kemi diskutuar bashkë, janë bërë publike ditët e fundit dhe nuk kemi asnjë lloj reagimi nga asnjë institucion. Pra, duhet që të ngrenë zërin, duhet që t'i mohojnë ose t'i provojnë faktet. Për të interesave personale,
mund të ankohen në organizatë ofitimprurëse, ndonëse dhe për aty nivelli besimit është zero, sepse më ka, po ju të regoj një rast... Jemi shkënjuar totalisht dhe nuk dim ku të ngrem zërin, prende rjetet sociale kanë këtë loj fuqie, këtë loj pushtetit, pasi e bëjnë direkt publike, Pa, për në mendimin e një profesionisti, ajo ngelet thjesht në rrjetet sociale, as nuk merr zgjidhje, as nuk vënë në lëvizje. Kurse në këtë rast, për shembull, pas këtij incidenti, kapiteneria dhe i tërporti Durrësit është vënë në lëvizje, ka përmirësuar, domethënë, ky lloj aksit, ky lloj incidenti ka shërbyer për përmirësimin e gjërave të tjera në vijim, pra do të marrim shërbim më të mirë, më korrekt etj etj. Ne ishim aty, nuk është se ndërmishim, jemi për ditë aty, prandaj ju ftoj. Që nga edhe nesër që mjes mund të shkoni dhe t'i pyesni pasagjerët sa po të vinë nesër mjes, që është një ditë normale. Edhe kur të filloj fluksi mbas një javë fillon, domethënë kalon krah të kundërt, është rikthimi dhe për incident imazhin e Po patjetër të gjitha linjet janë shqetësuara njëherë para. Nuk ishte vetëm se ishte vetëm kompania italiane e cila u shqetësua, kërkoi falje, reagoi për shtyp, reagoi drejtoria, reaguan institucionet. Pavarësisht të gjitha u prishet imazhi, sepse pasagjerët nuk e dinë se kush është njëra, kush është tjetra, mjafton që Për që t'imazi i udhëtimit me traget? Jo, është autoriteti portual dhe të gjithë operatorët Të gjithë operatorët u shqetësuan, nuk është se Me gjitha të gjitha cënohet imazhi autoritetit portual të Durrësit Kam përshtypjen pasi janë autoritetet shtetërore ato që menaxhojnë dhe disiplinojnë situatat Një situatë që doli disi jashtë kontrollit, le të themi Dhe Hetimet kanë nisur jo vetëm për personin që ushtroi dhunë ndaj ustarëve, por edhe për të kuptuar se pse nuk u ndërhy më njëherë. Nga forcat e sigurisë. Ndërhyrja ka qenë në fraksion të 20 sekondave nga momenti ndodhjes së përplasjes. Kanë qenë të gjithë kanë qenë kryedetur, zë policia kufitare. Video tregon shumë më tepër se 20 sekonda përplasje fizike. Video ka treguar, po të shkosh te video, duken punonjësit e policisë të cilët e shoqërojnë, i kanë futur brenda në traget personelin i cili krijoi përplasjen me atë. Pra, të gjithë uniformat blu janë policia kufitare e Durrësit, edhe forcat e sigurisë, ato me uniformë të zezë janë forcat e sigurisë portuale, të cilët kanë ndërhyrë sepse përplasja për mori për masa sepse ishin disa njerëz, nuk ishte një person e një person, ishin disa njerëz kundra disa njerëz. Ju thoni që në atë fash të gjelbër ka të drejtë vetëm forca e sigurisë portuale për të ndërhyrë. Po, dhe mendim, dhe me kërkesë të kapitenit Danijës ndërhyn edhe policia kufite. Ndërkohë në njoftimin e policisë, drejtorisë së policisë, u tha se ishin forcat e policisë kufitare që ndaluan incidentin. Po, me kërkesë të kapitenit tani, sepse ndodhi kapiteni aty, ndërhyn forcat e sigurisë. Pra, pse këto forcat e sigurisë portuale nuk ndërhyn me njëherë, ndërkohë që e kanë autoritetin për ta bërë këtë, nuk vlerësuan në rastin? Forcat e sigurisë portuale ndërhyn kur e kam të shkëmë të kodit e tarneni 89 ka të parashikuar kur ndërhyrën njëra palë dhe kur ndërhyrën palë tjetër. Në borta anjes, anjes me flamur të huaj, në borta anjes ndërhyrën vetë forcët e sigurisë portuale. Pra, pjesa ku ka ndodhin dhe ka gjendë e rampa anjes, ose pjesa e pedanës që hapet për të pastajt, për plasja është postuar në terminal, para terminalit dhe aty ka ndërhyrën. Pra, terminali dhe po plasi kalashi ka dhe teritorit janë ndarë kur shikon një shkore është punë dhe teritorit ku ndodhë ku ndërry një sepse të thashe a një është me flamur të huaj dhe aty veprojnë disa ligje të ati shtetit dhe shumisa e ligjeve të Shqipëri të vëndin fundove në fakt nuk ishin në ramp të faktën nga pamjet ishin pjesa ku ka fillu ka qenë në ramp sepse personat u përpojnjit që të hynin me forcë në një pra mu ausos durimi dhe donin që të hynin me forcë në bokset e terminalit u komunikuat që qarë qafët, peshqirat dhe gjithë dhe thjesht do pastroheshin dhe regullimin do të bëni ju që të fitojmë 2 orë ko dhe të jepen tërë qafi dhe të jepet me bilet Më lidh një pyetje pse u bë përpunimi në sportelet e policisë kufitare duke i nxjerr në diell të gjithë pasagjerët kur tragedia nuk ishte gati sepse po të ishin brenda terminalit pasagjerët e kanë pasur orarin e nisjes në orën 12 pra në orën 11, një orë pare duhet paraqitur sportel. Që në orën 11, gjithë pasagjerët kishin udhëtuar atë ditë, janë paraqitur pranë sportele. Pra, policia kufitare kishte për detyrim që ti kalonte. Është një mos koordinim, kanë përshtypjen mes operatorëve? Jo, nuk është mos koordinim. Tragedia ishte rrugës, nuk është se tragedia nuk do vinte. Tragedia nuk ishte njoftuar që do vi. Tragedia ishte njoftuar që ishte rrugës. Pra,
njerëzit u kaluan atë, u ofrua ujë, u ofrua ushqim, u ofrua ije. Pra në pjesën e terminalit është ajri i kondicionuar, të cilin njerëzit kanë ndjetur brenda. Jemi dakord deri këtu. Në momentin që mund të lësh njerëzit në diell, të presin në shesh në diell. Pra i kanë kaluar kufin, u zhbër gjithë procedura që mos të vonohen, më dhe u priste vetëm tragedi, i cili erdhi, zbarkoi 1800 pasagjer, pra kishte 1800 pasagjer që solli. Donte një farë kohë sa të përgatitet dhoma, sa të pastrohet. Ju keni qenë për hotele, dhe doj 2-3 orë që të pastrojnë. Por pra, ndërkohë pasagjerët ishin në dijo. Ndërkohë pasagjerët ishin që shikonin, jo, kanë qenë brenda në terminal. Pra, pjesa mas kontrolit të policisë, mas policisë, është me aer kondicionuar, me bar, makinën, makina ka qenë aty, mund të afikësh makinë, të vishë të rishë në atë. Kush donë mund të rinë në makinë, pra, nuk është se i ka penguar njëri ose nuk i ka lejuar që të futen në terminal. Pra kush ka dashur ka ndenë në terminal? Kush ka dashur ka ndenë në makinë? Duke pritur. Pra sipas jush e kujt ishte faji në këtë incident? Faji ishte i forcës së ruajtjes së tragjedit. Ata nuk duhet kishin reaguar në atë mënyrë, pra në moment që ti je në faj, ti e ke shkaktuar vonesën, duhet të kërkosh më shumë mirësjellje. Por personat të cilët i ishin caktuar për atë punë nuk kishin sjelljen e duhur në të tilla raste. Pra ata e thashë një në italisht gjuhën butafor, pra thjesht janë vetëm për të përplasur me njerëzit. Që mos përplasen te kujpari, përplasen këta. Si në një disko para se të hysh, janë 2 me trupat më dhënë aty, të cilat nuk të lënë të futesh brenda. Të njëjtin funksion kryen dhe ata aty. Sa veta u lënduan në këtë incident? Nga ajo që nga pasagjer nuk pati asnjë të lënduar, vetëm një nga forca e sigurisë tragjedit, vetëm një u lënduar, që u shoqëruan në spital, pati dëmtime të këmbë, dhe të nesërmen u përcoll për në Itali dhe u shkarkuan në punë. Që atë ditë u shkarkuan në punë. U tha se janë përdorur shkopa bejsbolli nga ustarët. Ku i gjetën? Unë aty kam qenë, nuk kam parë shkopa bejsbolli, ka qenë vetëm reagimi që është parë në video, me tabelat, janë përdorur tabelat të cilat janë që tregojnë nga do kalosh për të bërë cirkuitin shesh. Pra tabelat uzuese, vetëm tabelat janë përdorur. Pra sinjalistika portuale. Vetëm sinjalistika portuale e cila shfrytëzohet dhe si armë. Po publike. Kanë qenë ato shkopat e cilat janë të cilat tregojnë nuk uzimet. Nuk janë të fiksuara këto tabelat. Po nuk janë fiksuara sepse tragedet mund të jenë 2, mund të jenë 3, mund të jenë 4. Pa janë të lëvizshme dhe vendosen për të treguar rrugën që në mënyrë që mos të tregohet, mos të shkaktohet kaos në shesh. Okej, që nga pronë që ka dëmtuar prona publike i takon. Ajo është koncesionar, është koncesionar. Edhe janë pajisje të koncesionarit. Dhe pajisje janë pajisje të koncesionarit i cili ka marrë përsipër të operojë atë atë zonë. Do të thonë kjo krijon tjerë alivje pali. Koncesioni i autoritetit portuar. Ne diskutojmë. Kontratat koncesionare në portin e Durrësit ka disa vite që janë në diskutim. Albania Ferry Terminal Operator ka një kontratë koncesionare me autoritetin portuar Durrës. Po gjithsesi dhe prona e saj që ka dëmtuar, kështu që kam përshtypjen se duhet filloj dëmtimi, edhe kjo është dëmtim, nëse është dëmtim pronës publike. Është marrëdhënie mes dy operatorëve privat që zgjidhet mes tyre, ne na intereson në fakt siguria e qytetarëve dhe cilësia e shërbimit, e cila për të thënë të vërtetën në tragjede të paktën nga ajo që raportojnë vetë udhëtarët lë për të dëshiruar. Unë ju ftoj që të bëni një udhtim tragjede të dy, meqë e keni të jeni të bindur që do surprizoheni dhe do kur të kemi takimin tjetër do më shprehni. Do bëkemi një kronik vali. Atëherë pse u ngrit komiteti i sigurisë? Nëse komiteti i sigurisë së portit, komiteti i sigurisë së portit është një institucion i cili mblidhet rutinë çdo 3 muaj dhe kur ka një incident rast pas rasti. Pra çdo 3 muaj autoritetet mblidhen dhe analizojnë. Ka qenë hera e fundit që është mblidhur. Hera e fundit ka qenë para 2 muajsh e gjys. Ta gjetëm me datë, kam atë datën e mbledh. 2 muaj gjys, domethënë ka pasur pak a shumë pas 15 ditësh është data aty. Një çdo 3 muaj mblidhet në çdo port, jo vetëm në portin e Vlorës, portin e Sarandës. Pra është në bazë të ligjit për sigurinë anije dhe në porte. Drejtoria administratës detare është dhe drejtoria autoritetit shtetëror të sigurisë, pra mblidhen çdo 3 muaj. Në mbledhjen e fundit u lan disa detyra apo jo? U lan disa detyra. Aty te kjo mbledhje u analizu situata që cila kaloi dhe u lan detyra për këtë, tash topin e kemi e ka pala jon. Pa diskutim. Deri tash do fillojnë krahun e kundërt, fluksi do jetë këtu, mënyra dhe shpejtësia e operimit do varet nga ana jon. Sepse ju presin nga autoritetet presin të mbrohen. Pra, në rast se nuk mbrohet nga autoriteti, u lan disa detyra në mënyrë që të mos të ndodhin incidente, në mënyrë që njerëzit të sistemohen dhe
oraret të respektohen, koha i mbarkimit është shumë e rëndësishme, sepse në moment që këtu vonohen, do vonohen edhe në Itali dhe pastaj prap do transferohet vonesa, do transferohet ditën tjetër. Pra në qoftë vonon këtu 2 orë, do shkoj dhe atje me vonesë 2 orë, do nisë dhe ande me vonesë. Prap edhe do ditën tjetër deri të dielën ose të shtunës, si ndodhet, do shkojmë prap 4-5 orë vonesa. Prandaj u lan detyra në lidhje me shpejtësinë e operimit për kalimin në kontroll të pasagjerëve, për sistemimin në shesh, për të ofruar kushtet në lidhje me dy ambulanca janë vendosur në të dy sheshet, sheshin e tjerë ku do jetë kontrolli para prag dhe sheshin ku do sistemohen para tragedeve. Ula që do vendoset edhe ujë i rrjedhshëm në mënyrë që sa më shumë sheshi të freskohet edhe i pasagjerët të freskohen. Ula për detyrë që të vendosen edhe banja portative dhe banja portative në mënyrë që ato 4-5 banja që janë bërë në terminal mos të përdoren vetëm ato, por atë vendosen edhe banja portative po në shesh. Janë vendosur në fakt? Po janë marrë masat edhe brenda pak ditësh do vendosen. Po ndërkohë po mbaron fluksi. Jo, nuk ka filluar akoma. Sot kanë ardhur 1800 pasagerë dhe në darkë kanë mbërtitur 2200. Pra, akoma fundi i gushtit do sjellë sërish fluksin. Mendoj se fillon jo kësaj javës tjetër fillon fluks. Data 26 27. Kjo verë ka pas më shumë fluks se verë e kaluar apo është perceptimi? Nga shifrat që kemi në edhe autoritet portual, ka një rritje të lehtë, ka një rritje të numrit të jateve turistike dhe numri kroçerave është po njëti me vitin e kaluar, sepse kroçerat ka një planifikim këtë vit për 3 vjet mrapa, pra në bëjnë kontratë 3 vjeqarë, kështu që facilitetet cilë e ka ofruar autoriteti portual i Durrësit, do të ndihen në 2020. Pa, taksat janë bërë, një kroçer sot në Durrës pagon vetëm 10 euro. Porti merr vetëm 10 euro nga ajo. Është shumë pak. Që është një thjesht një shifër simbolik. Pra, gjithë tarifat i ka zero, pagon vetëm shërbim ndaj private, rimorqim, pilotim, marmexhim. Tarifën cila merr shteti është vetëm 10 euro. Pse është kjo lloj diskordance mes tarifave që ne u marrim të huajve, që marrin shërbime në portin tonë, dhe ndërkohë shteti nuk ndërhyn për të sistemuar, për të ekuilibruar çmimet e biletave për udhëtarët e vet, që janë shumë të larta se ato në vendet fqinja. Në lidhje me çmimin e biletave, edhe duhet të flasit atë. Nuk mund të flas sepse nuk kam ndonjë informacion të detajuar se sa është për shembull linja nga Bari për Igumenicë apo sa është sot nga Prindisi për Vlorë apo Durrës Ancona. Nuk kam atë informacion të sakt, kam e di me pak e shumë, po se si pasaj dhe mënyrë e prenotimit edhe se si kur prenoton, sa më shpejt prenotosh, aq më lirë është biletë. Moment që e bën në moment fundit, do jetë gjithmonë më shtrenjtë. Nuk është vetëm ajo çështja në fakt. Shqipëria është diskutuar që ka probleme në... E parë në këtë këndvështrim, fali, sepse kemi menduar së bashku me bordin e qëndrës në fakt që të fillojmë dhe të iniciojmë një ankesë në institucionet përkatëse, më shumë për biletat e avioneve, të linjës transportit ajror sa për transportin tetar, megjithëse transporti tetar kishte rritje shumë të larta në fakt. Ka çdo vit, po, paktën edhe në media është diskutuar më shumë për transportin ajror, në raport që përmendët ju edhe me fqinjët, mendojmë, po ky është gjykimi ynë që kemi një lloj konkurrence të padrejtë, konkurrence pandershme që shkon në dëm të konsumatorëve dhe që shumë shpesh është fiktive dhe kjo realizohet fare një marrëveshje ndërmjet vetë operatorëve. Kështu që kjo në fakt orienton pak edhe diskutimin se ku do ta dërgojmë ne ankesën, por referuar edhe një eksperiencë tjetër që kemi pasur me po me gjithë institucion shtetëror, shpeshherë institucionet tona nuk kanë gjitha mjetet e nevojshme të hetimit për të vënë re nëse kemi një marrëveshje të fshehtë ndërmjet palëve, cilat janë në pozita dominuese, dhe në fakt po të shohim dhe një linjë ajrore, një linjë ditare, 2-3 operojnë, tregu është oligopol që do të thonë marrëveshje të fshehta ndërmjet tyre mund vendosen dhe mund të rrisin çmime në dëm të konsumatorëve. Hetimi këtyre institucione nuk shkon në nivele të tilla sa që arrin mund të provojnë që kemi një marrëveshje të fshehtë, sepse duan dhe prova ligjërisht. Megjithatë, them që ky mund të jetë një rast shumë i mirë për të gjithë njerëzit për t'u ankuar, sepse ne këtu e kemi problemin. Po nuk e ngritëm zërin, nuk ka ndryshime në fakt, sepse pajtohesh në situatën. Po, ne në mënyrë indirekte, pavarësisht fakt nëse udhtojmë apo nuk udhtojmë, në fakt ne të gjithë pajtohemi me këtë situatë. Dhe duhet të theksojmë që një zë i vetëm në fakt nuk është që na jep zgjidhje, pra na duhen shumë raste. Dhe në çdo rast që ne shkojmë të ankohemi, dhe këtë po ja bëj si thirrje konsumatorëve që na dëgjojnë, në çdo rast që ne ankohemi si qendër, të gjitha institucionet kërkojnë
kërkojnë raste konkrete dhe kërkojnë konsumator konkret. Pra ne pavarësisht se bëjmë një çështje publike në interes të gjithëve, ku vjen momenti për të referuar dhe për të çuar raste konkrete, kemi gjithmonë këtë frikë, nuk e di se nga na vjen kjo kultura dhe tërhiqemi mbrapsht, domethënë. Dhe mbetet kështu, mbetet zëri I vetëm I organizatës, e cila është Ndërkohë që duhet jenë qytetarët ata që e psojnë dëmin, ata që psojnë dëmin dhe që duhet realisht duhet të vinë të ankohen, në? Në këtë domethënë kjo bisedë sot më dha një ide shumë të mirë të paktën për biletat e tragjeteve, që ti kthejmë në gjuhën shqipe, sepse etiketimi në gjuhën shqipe ekziston në të gjitha ligjet, që duhet në çdo rast informacioni duhet të jetë I dhënë në gjuhën shqipe. Dhe në këtë rast mund të krijojmë një flet palos, jo, të përbashkët. Por që gjithsesi, ju këshilloj edhe juve që nëse nuk keni një kuti ankesash do të ishte shumë mirë sepse ajo është shumë e lehtë, një dikush e plotson aty me dorë dhe dërgon një kuti ankesash. Para pak disa ditësh isha në bankë dhe pata një sjellje jo korrekte nga ai nëpunësi I bankës aty dhe isha gati në fakt plotsoja fletën e ankesës, e nisa ta plotsoja derisa dikush më solli, më trajtoi më mirë, domethënë. Pra ti po merë, po paguan çmimin dhe në çdo rast që ne paguajmë çmimin tek biletat, kemi dhe taksat, përveç se çmimit të biletës paguajmë dhe taksën, që do thotë kjo taksa portuale ose e aeroportit kërkon që ne të marrim një shërbim ose kemi ku të ankohemi. Dhe kam përshtypjen që nëse ne ankohemi jo vetëm tek këto numrat jeshil, po të kemi një ankesë me shkrim të më korrekte, ku aty mund të ketë një formular fiks, aty mund të kërkohet dhe dëna dhe ti t'i kthesh përgjigje, kjo do rrisi më tej besimin qytetar dhe ndërgjegjen qytetare për tu ankuar. Sepse vërtet që puna është shumë e mirë dhe e vlerësoj, nuk kam ardhur fare për debatuar, duhet thjesht në përpjesën e konsumatorit. Dyshim që shërbimi autoriteteve është përmirësuar dhe ky debat sot është bërë pikërisht për kushtet brenda tragjeteve dhe përgjegjësinë që kanë autoritetet shtetërore për të rregulluar këtë marrëdhënie mes konsumatorit pasagjer në këtë rast dhe atyre që ofrojnë shërbimin, qoftë lëndrimin, qoftë edhe... Të jeni të bindur që ka disa vjet që është rregulluar dhe vado vazhdohet të përmirësohet, sepse po të kishte pas probleme, ju të jeni të parët të cilën njerëzit të ankoheshin, mediat janë zinë të parë. Tregon që ka probleme, kështu që problemet do të vazhdojnë, nuk është se s'do ketë probleme, do ketë. Shpresojmë të kemi sa më pak, shpresojmë që mos kemi probleme tash që është fluksi në ikje, presëm që gjithë autoritetet të veprojnë të reagojnë siç kanë marrë zotime dhe siç e kanë detyrën për të reaguar. E para një, ne duam që gjithë pasagjerët që cilën largojnë atë dursi shqiptar apo të huaj të ngelen të kënaqur dhe të vinë prapë në Shqipëri. Dhe jo me ato imazhet e tmeshme të dhunës. Jo me ato imazhet e dhunës, të cilat nuk I bëjnë nder askujt, të jeni të bindur të gjitha kompanitë, të gjitha kanë ngelë të dëmtuar nga ai gjest. Edhe kompania prandaj mori ato masa. Po gjithë në shqiptarët, është një imazh që mund të keq përdoret nga fqinjët tanë që konkurrojnë në fushën e turizmit për të Ky është një marketing negativ në fakt që dëmton drejt për drejt konsumatorin, tregtarin, po edhe njëkohësisht edhe shtetin. Domethënë në logjikën e ekonomisë tregut I dëmton të gjithë drejt për drejt. Na dëmton të gjithëve, kështu që le të shpresojmë të gjithë që autoritetet do vijnë në lëvizje për të mirë menaxhuar situata të tilla, që të mos degradojnë deri në akte dhune fizike, pasi ato verbalet, konfliktet verbale gjithmonë do jenë të pranishme për aq kohë sa ofrohet një shërbim dhe marrësi I shërbimit kërkon më të mirën. Kështu që mund të ketë përplasje, por përplasjet të dhunshme janë jo fort këndshme dhe na dëmtojnë të gjithëve. Unë ju falenderoj që ishit sot me ne. Dhe duke uruar që sezoni deri në fund të jetë pozitiv, pa probleme, ose me sa më pak probleme, ju uroj një javë të këndshme në vazhdim. Bashkë shihemi fundjavën e ardhshme. Faleminderit.